Nga provat që ka parashitur prokuria, në gjyqin dhe ish ministri të brendshëm Sajmir Tahiri, ka dalë në pa një fakt mjaft i rënd për influencën që kishin trafikantët në strukturat e shtetit. Në datën 6 majt vitit 2015, kur një peshkaregj italian e ngarkuar me drogën e grupit Habila dhe u nis nga Shqipëria për në Itali, radari ushtrisë u fik për të mundësuar kalimin e lirë. Nga këqyria, në datën 6 majt 2015, rezultoi se në orën 01:07, shënimi i njoftimit të marrë nga QNOD për një mjet, që ishte duke afruar me shpejtësi në drejtim të Imarës, drejt të cilit u dërguan BP24 në orën 01:15, njoftimi marrë nga QNOD për daljen jashtë funksionit të radarit të Sazanit në orën 01:35, njoftimi marrë nga BP06 se objekti ishte Peshkaregja Rozeta 1, që ishte duke u kthyer nga Palermo, thuhet në dokumentin që publikon ekskluzivisht Report TV dhe Shqiptarja.com. Pra, nga ky dokument, del qartë se në momentin që anje trafikantëve të drogës, në këtë rast e bandës së Abilajve, nisej për në Itali, radari, si rastësisht, dilte jashtë funksionit. Duhet theksuar se Gazeta Shqiptarja.com ka qenë e para që e ka ngritur shqetësimin e mos funksionimit të saktë radarëve të ushtrisë që në vitin 2015, me një cikël shkrimesh duke i paraprirë debateve politike që vijuan më vonë mbi këtë temë midis së opozitës dhe mazhorancës. Duhet theksuar se radari që është i vendosur në ishullin e Sazanit nuk varet nga Ministria e Brendshme, por nga Ministria e Mbrojtjes. Implikimi i strukturave të Ministrisë së Brendshme në këtë rast dalin tek përfshirja e Sokol Bodes, i shefit të kufirit për zonën bregdetare Dhërmi Himar. Sipas të dhënave të përfituara nga regjistri 26/2015, Dhërmi, libër planizimi të shërbimit SPK Dhërmi, kyçur në datën 9 maj 2018, rezulton planizimin në shërbimin Sokol Bodes në funksion të shefit të stacionit për datën 5 maj 2015, ditë e martë, thuhet në dokument. Sokol Bode është një nga tre oficerët e policisë që janë arrestuar pas akuzave të prokurisë për përfshirje të tyre në trafikun e lëndëve narkotike. Bode është cilësuar nga prokuria si pjesë e bandës së Abilajve së bashku me ish drejtorin e policisë së Vlorës, Jair Çela dhe oficerin e policisë Gjergji Kohila. Duhet theksuar se peshkaregja në fjalë që ka kaluar më 6 maj është Fatima, ania ku prokuria italiane ka bërë përgjimet që vërtetonin lidhjet e Habilajve me policinë shqiptare që nuk e shqetësonte bandën të ngarkonte thasët me kanabis në bregdetin e Dhërmiut. Ky fakt vërtetohet nga një deponim i një italiani të pyetur nga prokuria italiane, i cili ka njohur pjesëtarët e bandës së Habilajve si bashkëpunëtor të pronarit të peshkaregjës që merrte drogën nga Shqipëria. Gjithashtu rezulton deklarimi i Antonio Riela dhe në datën 24 janar 2018 si person nën hetim ose i hetuar për një krim të lidhur me të, i cili krahas njoftimit për bizhut e blera nga Moisiu, njoftoi për mbështetjen e siguruar nga ky fundi tek një person i rëndësishëm në Shqipëri dhe për faktin e kryerjes së trafikimit me peshkaregj në vitin 2015 e rezultuar peshkaregja Fatima. Gjatë pyetjes, personit nën hetim ju paraqit një album me 25 fotografi përgatitur nga Guardia di Finanza, njohur ndërmjet tyre Sabi Çelaj, shqiptari që shkonte tek ai së bashku me Moisiun për të marrë parat, Mardian Sulen që shkonte tek ai për të dërguar lajmet e marra nga Moisiu në lidhje me lëndën narkotike, Rosario Giuliano, pronari peshkaregjës që në majt 2015-s u ofrua për të kryer transportin e lëndës narkotike dhe të armëve.